Kandidati i Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, ka zhvilluar disa takime me banorët e zonës Rashbullit, në të cilën gërshetohen tokat bujësore, bregdeti, si edhe një rrjet i gjerë infrastrukturor. Banorët e zonës shprehen shqetësimet e tyre për mungesën e furnizimit me ujë të pishëm, mungesën e funksionimit të kanaleve vaditëse, si edhe mungesën e një rrugë të përshtatshme automobilistike. Kandidati socialist Dako ka deklaruar se gjithçka do të jetë zgjidhje pas 21 qershorit. Ne jemi dëshmimtarë që ka probleme të mëdha të infrastrukturës në të gjithë komunën tuaj. Në muajin e na shkurt do të fillojë nga puna për ta bërë një rrugë me parametrat normal siç kërkohet. Pra me asfaltim, me trotuar, ndriçim, gjelbrim. Puna e parë janë kanalet kullues në të gjithë bashkinë e re. Janë afro 240 km kanal, të cilët kanë nga 20 vjet që nuk pastrohen, nuk funksionojnë. Bujësia është e vetmja mundësi së bashku me turizmin, e cila mund t'i japi zhvillim ekonomisë lokale. Mëtej, kandidati i majt Vangjush Dako ka premtuar zgjidhjen e problemit të furnizimit me ujë të pishëm për Rashbullin, zgjidhje kjo që do të vijë nga zbatimi një projekti në bashkëpunim me Bankën Botërore.